Rruga rajonale që lidh komunën Araçinës me ato të Likovës, si dhe të gjitha fshatrat e Karadaku do të rikonstruohet dhe asfaltohet. Gjatë përurimit të nisjes së punimeve, zëvendës kryeministri Musa Xhaferi tha se investimet infrastrukturore mbeten prioritet kryesor i qeverisë. Sipas tij, rruga Araçin-Likov do të realizohet në tri faza dhe do të kushtojë mbi 5 milion euro. Përurojmë fillimin e rekonstruimit të rrugës nga Araçina deri në komunën e Likovës. Më konkretisht faza e parë, diku një 15 kilometra veç është definu, do të kushton dikun mbi 2 milion euro faza e parë. Ne mendojmë që korniza e projektit është rreth 5 milion euro, deri në pikën e fundit, rreth dikur 30 kilometra rrugë. Do të ketë rekonstruim dhe zgjerim të rrugës, rruga prafërsisht, si pas parametrave teknike, do të ketë dikun 6 metra, 5.5 dhe 6 metra gjersi, dhe ne mendojmë që i plotëson standartet si rrugë regionale. Kjo është vazhdimi realizimit të programe dhe projekteve edhe partijake dhe qeveritare, cilat i kemi premtuar, dhe besojmë që me këtë rast ne edhe përmbushim obligimet programore. Faza e parë do kushtoj mbi 2 milion euro, aq është kontraktuar me kompaninë e cila do të kryen punët në këtë aks rrugor. Konform kontratës cilën e kemë nënshkruar si agjencioni rrugëve, gjithsesi Ministria e Transportit me kompaninë e cila do të kryen punimet në këtë aks rrugor, planifikohet që ky projekt përfundon brenda 12 muajsh. Mirpo sipas paralajmërimeve nga ana e pronarëve të kompanisë që po kryen këto punime, ata premtojnë se diku deri kah muaj, fundi muajit tetor ose fillimi i muajit nëntor do jetë gati faza e parë. Ne gjithashtu presim që përgjatë këtij viti të kontraktojmë edhe akse tjera rrugore që përfundimisht ky projekt i cili ka qenë i premtuar edhe nga ne si subjekt, si Bashkim Demokratik për Integrim dhe si qeveri, përfundimisht të përfundon dhe qytetarët e këtyre dy komunave, po edhe komunës së Kumanovës, të mund të shfrytëzojnë këtë tani më rrugë të re, i cila prej sot fillon së ndërtuari. Kemi dhënë para qytetarëve të komunës Likovës dhe të Araçinës, sot po fillon puna. Andaj unë i përgëzoj për punë që i bëjnë, edhe më të qetë do të bëjmë punë të miras, bashkarisht institucion komunë dhe qeveri, dhe kështu që qytetarit të lehtësohet dhe investitori sa më shpejt të vinë në këto vende. Rrug lidhë dhe fshatrat e komunës Likovës, që është një rrug frekuentale që lidhë dhe me thonë në komunën Araçinës me Likovën, dhe ki premtim i cili ishte dhe para zgjedhjeve dhe me thonë u realizu falë partisë në pushtet që i takoj me ne asë strukturë dhe qeverisë, mendoj se me projekte të këtila të vazhdojtë edhe në të ardhmen që janë projekte kapitale.